miskulai moi ditaše. Oditaše je na ni. Miskulai moi ditaše. Oditaše je na ni. Drita nisi të zbardhë mbi qeju. E dielli i kalshua rezën e parë, që nisë të ngrohë. Tufa e deleve, pasi ka ripërtypur ushqimin gjatë natës në kotarin e drunjt, duhet të nisë shtektimi në kërkim të ushqimit, në një dit dhe kulot të re. Pas tingëllimës së komborve, rendin barit, të mbështjel në gëzofin e lesht, me krabën në dorë, me fyllën e brez, e në shoqërinë, e qenëve besnike vigilent, në udhëtimin e pafund, që nuk dihet kur nisi, e kur do të ndalet në shtektimin biblik të vlehve punëtor e blektor të zelëshëm. Atë zanat kishme atere, nuk kishme vend. Vjen të vapa, një të ngarkua me bakëtyme, veshme në malë, se në malë ishte freskë. Vinte në vjesht ftota, një të ikur nga mali, posh nga vërrije nga ishte, ata pun kishme në dhe. Po i bëme shtëpinë brenda një jade, me frata, me dethe, me kashtë, me i bëme shtëpinë, e lua nga brenda me bartë. Jam lindur në qeju, ati e keshëm shtëpinë atëherë. Atëherën keshëm kasore, kasore kështu, kasore keshëm bërë kasore, une, dhe di motra të keshëm. Hajde! Udha e pasosur e arumunve nuk pati të ndalur në vend dhe kohë. Ata nuk njohon kufi, shtete, fe e komsi. Shtektimet i rafshuan ndalimet. Këta dalën dyshe nga toka e jo nga ajri. Paralajmëruan aty ku shkelën, rendjen drejt pranverës, drejt jetës baritore. Tuhet 8 dekada më parë, nisë zanafillën qendra e parë banuar me vleh, që pas shumë endjeve shekullore, vendosën të krijojnë për të parën herë një ngulmim të ri. Fshati do të pagëzohej me emrin dhe mbiemrin e një djaloshi arumun, që u flijua në lulen e rinis për lirinë e të gjithë atyre që jetonin në Shqipërinë e okupuar. I nisur nga Voskopoja e famshme për kulturë, akademi, tregti e letërsi, Turavrapi do të ndali në periferi të Gjirokastrës. Të lodhur nga jeta gjithmonë në shtektim, por dhe të përkrahur nga qeveria e kohës, në shkurt të vitit 1956, u vendos krijimi i fshatit Andon Boçi. Kasollet e improvizuara dhe stanet u lanë vendin për herë të parë, mureve të gurta e themeleve të shtëpive në formën e shkronjës L, që në atë kohë njihej si stili i ndërtimit të shtëpive elbasanqe. Për fatë, unë kam qenë dhe vetë dëshimtar i këtyre gjërave. Si u dojtë Voskopoja, në 1916, ata të Voskopojës mbetën pa shtëpi, pa kështu, ato viktimat ishin me mina, që u dojtë nga kjo bandë e Salibutës. Edhe u shpërndanë, kanë ardhur në Zagorie, kanë ardhur në Përmete, kanë ardhur këtu në Gjirokastre, neve kishim bajtur në Cërik. Ate në Zuri Reforma, kishin tre mi kokdele prindrit të mi, ishin tre vëlezër, edhe na u kolektivizuar, na i muar dhe anti, mori shtetit tërë. Neve në la rrugëve me një mushk, pa gje, me gjishtë të gojtë, jetë dhe pjallës. E ku të venin këta prindrit të arpes, ta i muar rrugën, ndeja, na Cëriku, edhe erdhën këtu në Gjirokastrë në një fshat kakoz, blenë ta shtëpi atje, ku që futër për shtëpina, edhe në Zagori, kjo ndodhi. Sa veta mund kënë qënë? Kjo u futër në... Kjo erdhën që nga Cëriku dhe u vendosën në fshatrat e Gjirokastrë? Këtu 200 veta kishte fshat, 200 familje kishte fshatit tonë njerë, që numërojshë mbi 700 banorë. Ishte një fat i madh që këtu për atë kohë në doli shumë barë. Zgjodhëm një vend,
statëshme, shumë mirë si që shikon edhe juve këtu. Ka t'janë 20 familje që zbritën të parët, pas ta e rëtë tjerët. Kooperativa u formua me 3 familje. Familje të para ka t'janë Kostë Karamani, Todi Basho, Fëdoraj Basho, Mio Basho, baba im, unë ishe e vogëllë të erë, 16 vjetështu. Ka t'janë një Kita Shingedi, Kristo Topulli, edhe pastaj filluan vitin tjetër, si e panë që u ngrit një fshatë, u dukë si kur u ndryqua një qiri në fund të tunelit. Fshati, ku ne sot jetojmë, nuk ka ekzistuar si fshatë fare këtu. Tu ka qenë kullota të belerëve gjirokastë të thamë. Por, andy nga vitit 51, ne kemi qenë në Lushnjë. Dhe kemi ardhur nga malet në vjeshtë atë i vitit, nga malet e polisit, dhe kemi ardhur këtu. Pak më tutje, një vend që Qorolengë. Ishim 10-15 kasolle, thoshim në atëhere, dhe kemi duruam dhe në 56 kur u bë kooperativa e parë bëgjësore. Por nuk u quajt kooperativ bëgjësore, u quajt kooperativ blektorale. Edhe i vu në emërin Andon Poçi, kooperativa blektorale Andon Poçi, e vetëmi dëshmor që ka pasur edhe ka fshati këtu. Fshati thash nuk kje këtu, për që në rrës të malit mësipë, në rrës të malit të drije. Fillimisht, aty u mblodhën 10-15 kasolle që u bëjë kooperativa që të thash, dhe da nga dalë pastaj me vendimit të herë pasjeshme, me thirjet që u bënë këtyre vlejve që shtegëtonin nga Saranda në Korçë, nga Korçë në Mizveqe, edhe u afruan këtu dhe u stabilizuan. Në vitin 59 kërbar këtu, dhe biles këtu u bënë sa kasolle, me kashtë. Disa u bënë të rumbullak të po i ke parasyshti, disa u bënë si punangari këtu. Dhe umblo dhe shumë vëllej, nga Saranda, nga Korça, nga Lushnja, nga Mizeqeja, këtu nuk ishte pasi vëllej, nuk rini vëllej të këtu, dhe vapë. Dhe këtu filloj pasta të sistemojshin fshati dhe mendoj se ku të të ngrinë dhe fshatë. Në fillim mendojnë të ngrinë teja nga sua, nuk deshin. Me këmgulljen e dashnor mamaqit, një Mustafa Pajenga, Koçonika, ka qenë krerë këtu në Gjirokastër sa kohë, vendose që fshatin ta ngrini këtu si që ngritën. Inxhinieri që ka prejutori që fshat ishte Ilias Bababeta, i cili e vendosi këtu shtëpit 6 metra lartë njëra tjetërës, në formën një shtëpit ulta, pak të ngritur nga vendi, jo barat me tokët mos ishin lagishti, edhe i quajti shtëpi Elbasanqe. Qezu nga Vlora neve, e kemi bërë shtëpine me tërë ditën punojme në fush, tërë natën me burri ngarkojnë të këto gurët që të bëmë shtëpinë. Kështu i kemi bërë, e bëmë shtëpinë, me punë, me shtu, e bëmë shtëpinë. Për të ngelur në histori, shpesh nuk nevojitet vetëm pushka ndër betejë, por dhe mendja e hollë. Vlehët punëtorë nga halli e të zgjuar nga natyra, arsimtarë liridashës, ditën të dalin nga përditshmëria baritore dhe të bashkëjetonin në udhën e pashkelur më parë, që sistemi komunist ndërtoi me të mira dhe të këqijat e tij pa dallim nacionalitetesh. Kur ishe vogël, buën të babaj më te, për neve ishim për një cobuk që në ushkente. Më keq, më ka ardhur, do përte në jetën timi kjo lufta e klasëve që u kryjua në 69, 71, që mua njerëzit ta në përburje, si kur ishin takuar me diversantët. Dhe faktikisht asë një diversantës kështë ardhur këtu. Vëlejt ishin të gjithë, gati se kanë patru si me ti, si karakter që këta punonin me kombin,
me njerëz të kombit. Edhe në luft, kur e kërkonin venin, edhe ushtarë, edhe të gjitha përpjeket. Edhe komuniteti që u dëmtua më shumë, këtu në Gjirokastër, ndoshte edhe në gjithë Shqipërinë, ka qenë ky fshat këtu. Këtu u brugosën Dionis Basho, 25 vjetë burë. Kos Karamani, i dëgjuari, ndër më të dëgjuar të vëlejve. Punë e kështë edhe Krushkë, 25 vjetë. Vangjel Gjerkaliu, me burgim të përjetëshëm, me varje faredën. Qa kishim bërë? Akuzoheshin për bashkëpunim dhe spionazh me qeverin, me spionazhin grek. Bashkëtesa e vlehëve me shqiptarët ishte gati në përsosmëri, por vlehët ndryshe nga minoritetet e tjera e ruajton fillin nga ku kishin rënit. Martesat bëheshin brenda komunitetit, por zgjedhja e bashkëshortëve derivon bëhej nga prindri dhe njoja fisnore e njësore. Shpesh, këto bashkime bëheshin edhe kur fëmijët nuk ishin lindur, por i lidhte plotësimi një amaneti, si simbol për fjallën e dhënë dhe aktin e fejesës. Dasma që ngjarje e shënuar, jo vetëm për familjen, por për të gjithë fisin. Ritualet e trashëguara brez pas brezi duhet të realizoheshin. Përgatitjet nisnin një muaj më parë. Disa ditë para dasmës, varajshin edhe tre flamuj me nga një mollë të kuqe në marë. Qepja dhe përgatitja e flamujve bëhen në një ritë që emërtohej surçela. I mban mundësi keni bërë dasmat më përpara? U, ti me ishe në përmet, mbi përmet në marë. Erdhe nga madi me kash edhe më mërënë. Veshur me roza, me qëndisur, me kapshe nga mali, erdhe në Policanë. Në Policanë ishme këta që me muarnë. Të gjitha i bërë këto traditat, zakonet, si qaj kishit atë? Të tëra. Thjeshtë baketie dhe pjekë me mirë. Me gëshnete, me vinë ata i pagoshme. Vinë, në gjithë në nëse, në vale, vajzave, të shëkoj ngarkuar me bukurira. E benim në shtëpi, nuk i benim në për lokale si që benim, benim si tenda kështu, edhe mblidhishin ata, i shtronim në shesh. S'kishim karike, ku të gjenim karike atere, shtronim në shesh, kilimat, se kishim kilima një dhe gjithë kohë. Kilima loj kishim. Edhe shtronin, mbulonin për sipër, edhe shtronin brenda, pasta edhe vinë rreth e rrotull kështu. I bënë më mirë atere se tani. Tani nuk janë dasma. Tani është një fest të tuash. Kur bënim dasma njëve, edhe mblishin ata, dimëria, vajzat që ishin atëherë në atë moshë që martoheshe djali, edhe si ta qepin nga pas. Po pse? Se eshte zgjuar, apo eshte ndonjë fjetur që do ta kapin nga kurrisi. Vazhdon sot kjo tradit? Në të vërtit, një kemi bashkëjetuar dhe i bashkëjetoj mirë me këta që jemi të vërda. Një kemi qenë fanatik të martesave. Shtëpia ime s'ka berë. 5 vajza, 5 dhëndurët, këte e ka. Ne një e kam në Fjerë, një e kam në Delvina, ndeja në Saranda. Vri, një e kam këtu në Milicë, me kam dhe në këtu Afë. Vërdarë, të gjithë vajzat, 5 vajza. Të gjithë i ke? E kam të gjithë. Edhe nusën që kam marrë këte e në Mingulli. Edhe nusën këte e kam marrë. Shtëpia ime mirë kam. Kunata ime eshte nga marrë këte e në vëshati. Në këto si të thimë. Edhe unë jo plotë i kam.
Minoriteti arumoni dhe kulturës dhe gjuhës shqipe penda të arta e mendje të mprehta, Eri Lindas, që punuan fort me mish dhe shpirt për ndryqimin e mendjes dhe urës e shqiptarve. Ndërko, Rumania e Bukureshti ishin stre për shumë shqiptarë të mëdhenj, që nga atje punuan dhe lartësuan kombin e tyre. Gjua arumune u ruajt në ambientet familjare si gjuhë folur e një rrethi të vogël njerëzish. Ndërko, ata e mësuan dhe shkruan fort mirë shqipen dhe ngritën edhe më lart atë. Duke ruajtur gjuhën e nënës, ata përvetësuan dhe shqipen, si gjuhën që i lidhi përjetësisht me shqiptarët. Gjua e folur arumune në ato trajta që ende ruhet, është një pasuri e vyer leksikore gjuhësore. Që kur veshin deri në 6 vjetë, 7 vjetë që venim në shkollë, nuk dinim asë një fjallë, se s'kishte asë kopshtë të tërë. E kishtë të vështirë? Pa tjetër, pa tjetër, që të, si puna tani që vete jashtë të mësosh gjuhën, vështirë kanë. Pra, dhe në moshën 7 vjeqare ju flisnit arumunqe, nuk dinit, nuk jo, e dinit gjuhën? Jo, nuk e dinim shqipë. Se doj mos neve që ishim kështu në përmale, po pastaj u bashkuan fshatet, vlejtë me këta, këto fshatër e ndeja, këteja. Po si doj mos neve fshatet ton, ishim të gjithë vlejtë. Fëmijëve neve kur ishim të vegjel niprit, jo fëmijët e mi, u mirim librat këteja shqipe dhe u dërgonim atje. Dhe flasin shqip, shkruan shqip, i din të gjitha gjuhët. Vlaqë, po. Vlaqën e kemi e kështu. La fose me fëmijë të në vlaqë. Si e keni mësuar gjuhën shqipe? Më thuaj pak. Duke të rafosur. Me fshatarët. Me shkollu jo. Vrav, lasën më gjani. Kanë një dy fëmijë të vegjil ashtu vajzat. Pra i mësojnë edhe fëmijë të Mësojnë. Në telefon, ajo vajzë vogël. Maja, kumë eshte? Eshte gjini? Kumë dusë? Ta kësa gripu? Vraqë. Ta kësa gripu? Nu më është të fakë Maja amini, unë. Jo, më të keqen Maja, jo, vraqë. Të i dhe mësojnë. Jo mësojnë, nuk e lenë ma këto tërdita tonat neve. Ato zakonit tonat... Nuk e le, e mbaj. Ju vjen mirë kur dëgjoni edhe një prituaj që ta flasin gjuhën vllaçe? Po, si më gjane, si nuk duam që të në flasin. Njëpër, së të njëpër të mi, nuk flasin vllaçe, po flasin gjuhën atyo ku janë. Rumanisht, greqisht, italisht, e ku dhe gjermanisht e këtë vënë. Mua më vjen shumë keq dhe uhtin gjithmonë njëpërve. Që kras gjuhës që mësuan aty ku jeni, gjermanishtes vjen. Apo rumanishtes. Flisni dhe gjuhën tonë. Shkruani në gjuhën tonë. Se jeni njerëz fëmijë me shkollë. Po me sa shofun, me vje shumë keq, që kjo gjuhë vëllai do venitet. Jo vetëm gjuha, por edhe ruajtja e dokeve dhe zakoneve arumune është një larmi e pasur e mozaikut kulturor të këtij minoriteti. Qëndisma, sidomos me ruaza e pajes së nuseve, mbetet unikale në kostumografin dhe punimet e dorës. Shumë kostume dhe elementë etnografisë arumune janë rënuar në tallazet e kohës. Ne kemi marrë këto me veshje të rënda, unë isha fëmijë. Gratë, nusës e puna jote, do vishni në një fustan preka di feje të trash kake. Qorape do ishën të leshta, në kem do ishën këpusë të trasha. Në kokë shomi. Por në këtë vap që bënd të këtu dhe bënd këtu, me 20 gradë, që e pa mund të mbashe. Avash, në këto i kemi hequr. Burrat visheshi me ropët të leshta, me poturet të leshta, me benevrikit të leshta, ashtu, me fanel të lesht, me një këmisht të lesht, edhe një pall të lesht. Në këto temperatura nuk jetojshë këto. Pra ndaj dhe atë një avash e vash e hoqim edhe, që ndëruam dhe neve lirë, që ndëruaj dhe bota. Mi po kam një merak vetëm, që nuk mund të mbaja do të
E kam qenë në muzeet, ma tje më kanë marrë. Kam pasur një kostum të kësaj grua që kisha unë, të nusëris. E kam të një fotografi atë në më dhomë. Ajo është një fustan i kadefe kuqe me zbukurime nga poshtë. Me ca kysteka këtu, me ca gjendefile këtë e vërdal. Ashtu edhe nuk vini në velo atëherë këto tanët. Vini një sipun. Sipun fustan, jo fustan, sipun kurore kështu në kokë. Dhe ato i kemi zhduku. E prisha një jetë unë. Si visheshit më përpara? Ja, me fustan, po, me ripa. Këndisur të gjera, me patu, me zaketën, me këto i më vëzme. Nuk e asë një... Jo, e prisha një jetë në bëjnë. Fëmija që do këto i dhe poste, që do të shkojmë ato që kërë shkojmë juve, i dhe poste. E ke pajon e nusës që ke ruajtur, kur ke ardhur nusë? Ma vrija ku erë da nusë, mirë qëtë keshë mbajtu, ajo pajtë nusës, po. Je diko e i tirë pëstaja. Asë një gjë nuk keni nga tradita, nga veshjet e komunitetit tuaj? Kam një atu, një du, shtu kam, po, kam rojtur. Po një kostumin e vla? E, se kam atë. E ke pasur? U, si kam pasur, nuse për me te u bera, nuse të këndisura, me florit, këtu e në qafe, të gjitha e kam dhe atje rojtur. U rritën vajzat pastaj, i prishin u bëm model tjetër. Ata, prishin i, thoshe, unë më banë të mendja që të thosha të ruaj, të kem atje. Këto të dje, unë aza dhe këto e mbajta, këto të dje. Ajo i dhash të mamas time që kesha më berë mamaja, i dhash vajzë madhe. Sot, nas një shtëpi vlahe nuk qëndet as që e ruajtur nga kjo etnografi. Valigjet përgatiten me një tjetër palë, atë të përjetësis, për të nisur në botën tjetër. Atenën të sfënduk të vogëllë kam pajën time, pajën që do vetë do bëhem nusi. E këptove? Kur të bëhem nusi. E kam rojtur, më kam marrë djale Natalia. Edhe mua, edhe plaku. E kanë dhe plaku të te. Edhe që kur të bëjmë nuse, të mos gjizdisë ndë e këte e mamaja, ato është e djali dhe nuse. Kjo është paja e Vanesës së fundit. E këptohë. Kulinaria është rëshëguar ndër breza. Jeta e tyre dhe pasuria e madhe që kishin, sidomos në mishë dhe bulmetra, i bëri arumunët anvisa të mira në gjithë të kohë e vetë. Unë isha në kuzhinën e sektorit, gatuaja atje, gjillëra gatuan me atyre, në atë kohë, gjillëra të. Tani, hapëm këtë tonën këtu, kemi zgara, pjekip, kemi ogjakun, në dimër pjekim në ogjak, tani në virë në zgar, çdo lloj mishi që të jetë, si pas kërkesave. Vlehët të ruajnë e trashëgojnë një traditë të veçantë të besimit. Në fshatrat që ata krijuan, ndërtuan edhe kultin e tyre fetar të besimit. Ata janë të krishterë ortodoks. Prania e Krishtit simbolizohet tek ata në shumë objekte e orendit. Por si gjithë popullata shqiptare, edhe ky komunitet festonte në fshehtësi lindjen dhe ringjalljen e Krishtit. Plakat, birra ime për shembull, i bente fshehura. Nuk ishit frikë? Frikë kishim. Ja kjo shtëpia këtu,
e denuncuar atëko dhe e bën kolak, se ndiste qëri. Ka qenë një kohë shumë e vështirë. Ndrimi i sistemeve në Shqipëri risolli valën e dytë të shtektimit biblik të rumëve, por këtë herë, bashkë me shqiptarët, drejt një jetë më të mirë. Pasi vendi i tyre nuk u dha atë që ata dëshironin dhe që ishin rrobatur të rjetën. Tashmë në rrugët e fshatit mungojnë zërat e fëmijëve, areja e dasmave dhe rikthimi është gati i pamundur. Sa fëmijë ke? Unë kam 5 vajza dhe një djalë. Të gjithë të ikur? Të gjithë të ikur. Edhe kur kujtoj tani, që kujtoj, në vjerë më rrit noti këtu në Grikë. Keni menduar në njerë të ikni? Nga këte? Nga këte. Jo. Se? Nuk ikim këte, se këtu kemi lindur, këtu jemi rritur, do plako vemi, kur vemi në Grikë dhe kur vemi në Itali, vjen puthë praka të shtëpisë. Se vjen, i vjen marrë, shik i do të e këtë i këtë, a ku vjetë, shtëpia i me shtë kjo. I kemi bërë me djersë, kemi përnuar, të rritë që gjashtë të fëmi, nuk është pak. Prisim që të na vini dhe fëmija, fëmijt nuk na erdhen, në ngeli neve tani, dhe lokali dhe vreshti në ngeli tani. Me përsa kodë t'ju ngeli? E, sa të kemi fuki pasaj. Si të vikua, dhe mase do këthejen, së dim tani, si jemi sot, si se do jemi nesër. Kanë shprehur dëshirë për ta ardhur fëmijët? Kanë shprehur dëshirë ata, po na e prishin në 17-a. Thoshin, o babi, e koma dorim këtu, o babi dorim këtu. Erdhën në 17-a, u bërë luftë atere, dhe ne s'donim që të vinim fëmijët. Vinë vit për vit? Vini, ja tani s'kan ardhur me Covidin s'kan ardhur, po vit për vit dhe dyherë në vit në kan ardhur. Debati për origjinën e vërtetë a rumunve e mërtesat si vla, vle, armen, ende nuk kanë një bazë përfundimtareve të studiuar shkencore. Të dhënat flasin se ata u nisën nga viset e Rumanisë drejt vendeve të tjera të rajonit, të tjerë nga Greqia, por element të gjuhës dhe historisë i nxjerrin edhe pas ardhës të romakëve. Nga e kanë origjinën vlehët? Nga Megjidea jemi ne, baba jem, nga Megjidea në Greqi, atje i kemi origjinën neve, baba jem, vjerë jem. Ca që ishën nga kohë që i kanë në ato malet të Greqis. Pra ju nuk mund të quheni rumun, për shumë? Jo, rumun. Rëmeno. Bo rumun. E që do të thotë rëmeno, qa do të thotë? Rëmeno, ja, tani se jemi një dhe. Origina jonë, rjedhë, letë më thotë kush të dojë mua, pëllum gjufe që janë këta historianet. Nuk qëndronë, është nga origina e italianëve, romake, para Krishtit. Pisa, me i madhe dhëlevin, janë ngullur këtu, duke ardhur, jo nga Moldavia, jo nga Greqia, po kanë qenë vetë atje, sikur se kanë e jemi lirë, sikur ka qenë Piroja, Genti, të tjere tjene me radhë, tonë të po të flakë nga historia, edhe ne kemi pasur ngullit e tona, po asë një historian nuk e ka përcaktuar se në këtë teritor ka qenë vlej. Aleksandri në madhe Maqedonis, mendoja se ishë vla, për e themon, historia nuk e thotë. Dokumente nuk ka. Se e the mirit ka qenë, filanë ka qenë, masë ka qenë Hitler vla. Po, askush nuk e përmend. E ka fjallin që, fiset tona, akoma edhe historiani më i mirë për të pjesësh, nuk e ka të qartë se si e qysh ka ndodhe me ta njerës që kja shpëndarë. Që në Greqi, që në Shqipëri, që në Bulgari, që në Rumani, që në Rusi, që në Zvicër, ka fshatra plot me këta njerës që flasin të tiu gjuhë. Mbetet edhe një komunitet mister që duhet studiuar? Ta studiojnë historianët, por që asnjëri që kam lexuar nuk
përputhet me të dhënat që thot njëri apo thot tjetri. Pas viteve 90 dhe ky komunitet është përfshirë nga zhvillimet dhe lëvizjet politike, kulturore dhe pjestar të ti, kanë bërë përpjekje për të ruajtur fillin nga vim. Madje ata janë të organizuar dhe në formacionin e tyre politik, që ka si bazë programore, ruajtjen e traditës dhe të drejtat e arumëve. Me fitimin e pa them titulli e statusit minoritet kombëtar, ose pakicë kombëtare, ne na hapën në rrugët në drejtim të shkollave dhe të gjithë studimeve të tjera që ne do të duhesh të bëshim. Në këtë moment unë hyre një punë, po them një punë kolosale, bashkë me shokët e mi sigurisht, dhe ku janë mbështetësit e mi, ishte Thoma Mushë, Indiri, Aleksë Meu, Zizo Basha në zonën e Gjirokastrës, po këshu edhe nga Përmeti, nga Saranda, dhe nga qytetet e tjera, si të mos Mizeqeja, Durrësi, Tirana. Dhe unë kryova një statistik me në çdo fshat, në çdo qytet, sa është numri i arumunve, ose vlejeve, po e qëjmë sepse sa kanë dëshirë të në qëjnë arumun, sa kanë dëshirë të në qëjnë vla, po ne jemi, me këto ty emra, ne jemi një. Atëherë në çdo qytet, unë nëzora ashtu dhe arritën në përfundim që të batoj një libër për këtë qëllim. Dhe numri total i joni është 172.590, ku këtë libër të shi unë, këtë studim, unë e zgjerova në qikët më shumë, sa din të flasin gjuhën, që e shumë e rëndësishme, që e rrëth 56.000 që e flasin gjuhën, sa din të shkrojnë të gjuhë, që është një numër shumë shumë i vogël, rreth 1100 vet. Sa din të lexojnë në këtë gjuhë, është numër më i madh, nuk diskutohet. Dhe këto janë pasqyruar të gjitha në librin që unë kam botuar, si dhe në revistën që botosha unë janë çdo muaj, arumonët në Durrës ose arumonët e Shqipërisë. Mbas kësaj filloi edhe një lëvizje tjetër prapë për shkollat. Dhe në fjerën hapëm shkollën, që edhe sot, të që ajo, deri sa ishte gjallin, deri tha ma, i e vazhdojnë të shkollën. Tashi, ne themi shkolla, po këto janë kurse. Por, tashi le të vim, ke nën ligjet e këti ligji ju miratua, sepse pa këto nën ligje, ne nuk mund të ezim dot. Dhe në lidhe me këto nën ligjet, ne po bëjmë një luft shumë të madhe, me qeverin në mënyrë që të botoj dhe të nxjerrin nën ligjet e këtij ligji të minoriteteve, sepse aty mbështetet edhe shkolla, edhe pajisja me libra, me literaturë, me të gjitha dhe pagesat e me mësuesve që do ashtu, me kurse do të bëjnë gjitha. Pra këto nën ligje, më them që ato janë kryesoret që duhet ashtu. Në fshatin për shumën Anton Poçi, në Gjirokastër, kemi një fshat të tërë që aty flitet vetëm gjua jonë. Dhe aty duhet pa tjetër që shteti shqiptar të hapi një shkollë, vendosi një mësus, që të di gjuhën tonë, të mësoj ato pak fëmijë që kanë mbetur, sepse edhe kjo në emigracioni ka ndikuar shumë negativisht. Ashtu si që ikin shqiptarët, ikin edhe etnia jonë për të punuar jashtë shtetit, për një jetë më të mirë. Dhe sigurisht që këto janë pengesa që ne duhet i kalojmë pa tjetër me miratimin e në ligjeve. Njësit, vëruc, shiduruc, rënejn ali Gjirokastri, rënejn ali Arbërnëshi, shetuc rënejn jucidoc bërnac të Balkan, shimako, shivoj tuc telemotritor. Aceasta a fost și ediția pentru azi, ne auzim în următoarea ediție.
Në mediat publike shqiptare, si që është Radio Televizioni Gjirokastra dhe të tjera rajone ku banojnë në Rumun, ka dhe programe të posaçme në gjuhën e tyre, kryesisht në krimtari letrare e muzikë. Qëllimi ynë për këtë emisioni që u hapë në 18 shkurtë, që në radhë të parë ne të pasqyrojmë identitetin tonë, se që njerëz jemi, kulturën tonë, zakonet tonë, të gjitha ato që kemi pasur prej kosh dhe duhem të qojmë akoma më përpara, të mbajmë gjuhën tonë, të mësojmë fëmijë tanë që të mos e harrojnë gjuhën e memës, por duhet qik punë më tepër nga këta u bëj thirrje tërë intelektualit vlejh, që të jenë më të preokupuar për këtë emision, se nuk bëhet puna vetëm me një njeri. Këto do në mënyrë kolegiale, të bëhen tërë së bashku, të mlidhemi, edhe të kërkojmë edhe diçka dhe ne që në takon, se kemi kontribuar për këtë kombë, kemi kontribuar shumë. Me projekte të veçanta në ndim të vlejhve në Shqipëri, është edhe ambasada rumune në vendin tonë. Ajo ka nxitur e ka mbështetur bursa studimi për studentët nga ky minoritet në Rumani, por dhe projekte të tjera që synojnë integrimin në jetën dhe zhvillimet shqiptare. Zece mai este o zi comună a românilor și a României. Pentru România această zi reprezintă continuarea procesului de modernizare a statului național prin declararea independenței de stat, în timp ce pentru românitatea balcanică și glorioasă. În ea se pot regăsi mitropolitul Andrei Șamun al Ardealului, baronul Emanuel Goșdu, Emanuel Hagi Moscu, Teodor Anastasie Cavaliotiu, Constantin Belimaci, Apostol Mălărit și mulți alții. Azi numeroșa românii și afirmă identitatea culturală română și legătura specifică cu România ca stat înrudit. Dovezi în acest sens sunt sutele de bursieri care începând cu 1990 au studiat în România și au solicitat să vină la București, la Constanța sau la Cluj, acasă, nu în străinătate. La mai bine de un secol ne aflăm în fața unui alt moment simbolic, Republica Albania, stat membru NATO și candidat la integrarea europeană și a adaptat legislația noilor cerințe prin legea numărul 96 din 2017, a creat cadrul pentru promovarea drepturilor persoanelor aparținând minorităților naționale. A românii sunt minoritate națională în această țară. A românii sunt recunoscuți ca atare și trebuie să cunoască și să ceară aplicarea prevederilor acestei legi. Depinde de dumneavoastră, în primul rând, ca această lege să vă poată aduce beneficiile bine meritate. Acces la educație, așa cum Papa Lambru spunea cândva, pentru că ce este bine pentru Albania este bine și pentru a românii. Acces la educație în dialectul la român. Acces la educație, păstrarea și afirmarea identității dumneavoastră specifice. Da? Reprezentarea în organele de conducere locale, finanțarea unor proiecte culturale. Ce vă pot asigura este faptul că România, ca stat înrudit al românilor, vă va sta alături și îmi exprim convingerea că Republica Albania, ca stat de cetățenie, va răspunde solicitărilor dumneavoastră legitime. E në largimin tonë nga ky kulmim, që ende gjallon e frymon si vle, kur ende a drejti një jetë më të mirë, e shpeshë drejti së panjohurës, ka qënë si motivi jetës u këtyre njerëzve. Befasohemi nga një fëmijë, që shqitse së mplakur, i kërkon në gjuhën e rumune, gjëra që do të blej. Vroj, da patatini që unë top t'i kartë pecete t'i dadë. Da ho patatini. Kërë kemë suar të gjuriko? Me kam suar, do me thonë, me të apër një të mi, që kur isha e vogën. Dhe edhe sot e kësaj ditë unë e flasë, do me thonë, me njerëzit të shatit. Ti jeton këtu? Jo, unë jetoj në Gjirokastër, por të javë një këtu të gjyshin dhe të gjyshin. Kjo përgjason me poezinë e dritorojit të madh, me poçarin në Stamboll, ku fjala shqipe zblihej në pazar. Një simbolik se jeta vazhdon, duke ka përcyer ekzistencën e saj, si një jetës, arumune, brenda jetës së madhe shqiptare, këtu e shekuj më parë, e në shekujt që do të vinë.
face scoțu humorul. O capu, capu piru, o piru mare. O le, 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 la, o la, da, do, da, do.